Dashërmish, kjo është takimi një radhës për mes emisionit të drejt për drejt për te që rrimës, ku si zakonisht e dini në këta emision me ne është Hoxha krem avdy, me cilin ne trajtojmë të një të ndryshme. Normalisht në pjesën e dy të emisionit të gjemi presim juve që të nga telefononi. Mirë se vjen hoqë. Mirë se të takojmë Të filloj me e, thënjën e partë të përzjedhur për, për sot, ku e, keni cituar i bën hazmin dhe keni shkruar aji që vëhet, vëhet në shërbim të shëqërisë, do të dhuroj do e mos edhe një pjesë të dinjitetit të vet nga se disa do ta shajnë edhe nëse nuk ndalet kur së bëri mirë. Pra është një thënje që thret për mos zbrapsin as njëherë. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. E, po, shumë mirë e the, ndoshta musëm kishku me ndja me thonë, thënje që fletë për vazhdimësi edhe mos zbrapsje, dhe në mes tjera është është thënje e cila dëshmanë se sa do i mirë dhe i do bishëm që t'i eshë për rrethin, prapë do t'ketë atilë cilët do të dhe flasin keqë për ti. Kjo përshkak se e, të folurit keqë të njerëzve për ndo nuk është gjithmoni arsuetum, nuk është gjithmoni ngritun mbi fakte, mbi dëshmi, mbi arsye, arsue, Në shpesh harrojmë se jo rralë njerëzit flasin edhe përshkak të gjelozis, edhe përshkak të hasedit, edhe përshkak të në një farë mënyre, përshkak se vetë nuk mund të bëhen si kuraj bëmirësi, si kuraj humanisti, edhe në një farë mënyre nuk janë gjendje të amenadzojnë atë, atë ndjenjën e brendshmet keqardhjes, edhe në vend që si ta, ta orientojnë një drejtim të duhun edhe, edhe produktiv, ata e këthejnë, ande i ka nuk duhet edhe fillojnë të flasin, të shajnë, e kështu me mm. ratë. Ashtë shumë njerëzore që njeriu që njeriu kër i dëgjën të tjeret pra njeriu që mundohet për të mirën e përgjithshme. Mm -hmm. e i dëgjën të tjera duke folë për te, është shumë njërzore është që ta ka një dozë e shgënjimit. Në base një mendje të thot, të thot pra vetë vetës, apo e shese nuk ja vlenë, nga se sa do që të ndihmosh prap i sharë dhe të mbetesh. E, po me gjithë Pra nuk është situatë e letë? Pa dyshim që jo. E, shif, një i cili është në një farë mënyre neutral, asë nuk bën mirë, asë nuk bën as keq, mm -hmm. e, edhe kënë nëse, nëse flitet për te, ndijet keq, pa të shemë. Mm -hmm. Realisht e dhaj që bon keqë, ndijet keqë kur flasim për te, se lema mm -hmm. këta që nuk bon keq. Mirë po aji cili bën mirë, pa të shemë që ndijet shumë keq kur i të gjanë njerëzit duke folë për te. Me gjitha te, e kanë trajtuar e kanë trajtuar kan njerëzit djetarët, i bën hazmi ka qenë djetarë i, i një rangët nalt do në thotë se kjo me gjithate ndovë, mm -hmm. sa do që sa do që, e, tjesh i gatshëm të shkryesh për të tjerat, prap do të gjithë ndo njëa i cili i cili do të flasë për ty, ndo njëa i cili nuk do t'i pëlqesh. Edhe kjo paralaj mërejmë me se është i mirë, është i rëndësishëm, që njerëzit të, të vëdisohën për mirësit në rrath parë, edhe të mos të mos ndalen, të mos dëshprohen, edhe kur të gjojnë kritika, jo në kuptimin kritika, në kuptimin pozitiv, po asi asi që thonë qime në të lynë, që njerëzit zakonisht edhe kanë prirje të, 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 kërkojnë, për mos me, mos me humbë entuziasmin e të bomit, e të bomit mirë. Në anë tjetër... Përveç që flasin njerëzit, ka kost të tjera shërbimi ndaj shëqëris, shër. edhe kur shtohet qështja e, e dinitetit, dinitetit atëherë bëhet edhe më e fështir situata, dhe a ka moment kur njeri ju do të thot nuk dua më, nuk mundem më, Ujarë, ato kostët tjera, besoj se se cili bëmirë si ka para pa, edhe kostën materiale, edhe kostën e mundit, është e të lodhjes, djersa, njën... e të gjitha ato, edhe, do më thonë, të gjitha, i ka para pa se cili. A këtë kostën e, unë e komë thonë, dignitet, mm. anipse në, në original është përmend fjale a erdë, e erdë i thojnë edhe dignitetit, i thojnë edhe nderit, i thojnë edhe sedrës, Mm -hmm. Tash, jo më ndu me e një fjallë sa më të përshtatësh me, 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 me kontekstin. e, e Për këte njerëzit nuk janë të gatshëm shumë të, të sakrifikoj. E, edhe nëse e ke vërejt, do të dhuroj, fjallën dhuroj e kom shtimë tajnza. të thojnë za, por me të regu se e detyrimisht do t'i cënohet e, digniteti edhe nderi edhe sedra. E, nuk është se e bon me si me thonë, me vetë vet iniciativë, nuk është se e banë mm -hmm. mundë një gjatë tilë, me gjitha te, është një paralajmërim që e, do të, të ndodhë një gjatë tilë pashmangë shumë, andaj rri gati, ji i gati shumë për të përbalë edhe me situatat këtila. E kemi një, të themi një rafim frimzues, ose mm -hmm. një gjare frimzuese, nga koha e bubekrit, radiallahu ta'ala anë, realisht nga kohet të dërguarit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, po në këtë fragment është Abu Bekri. Të një ngjarje të madhe, në mm -hmm. një fragment asaj ngjarje është e Bekri një protagonist i rëndësishëm gjithsesi. Fjala është për ngjarjen e shpifjes që i ka bërë Aisha radhiyallahu anha, dikush e ka nis e pastaj e kanë thonë shpifjet, intrigat, thashë themet, Po nga një herë dhe të saktat, po thjesht bartje fjallë, përgojim e kësi gjana, thë të është si kura i asë ku me pupla, cilin dikush nga një katë i si e shkund, e pas taj dilti atje poshtë edhe mledhe nëse mund është at ato pupla. Kjo është logika njërzore, fatkesisht. Logika, e, ndoshta do thonim, dominante. e Për atë arsye në atë intrigë, kur flitet për, për nëgjarin e shpifjes ndaj Aishës, radiallahu anha, flitet se kanë rarë në sprove dhe njërës të mirë. Në më thonë, munafikët, sigur se thotë Allah i madhruar iniciativën edhe vallën e, e kanë udheqë munafikët, hipokritët e, e Medinas, mirë po janë intrigu edhe kanë rëshqitë edhe disa burat mirë në ate. Mm. Kjo përshka të dopsis njërzores, dhe më thonë, pa u marë me, me individet, kështu më rratë. Dhe Një prej atyre që fatkeqësisht është involvunat, në intrigë, ka qenë edhe një kushëri i afert i Ebu Bekrit, i cili ka fillu me fol, a në të vërtetë Ebu Bekri, ndoshta më spaku prej ti e kishë pritë. Edhe përshka këta afërsisë që kam pas, mm -hmm. po edhe përshka këse Ebu Bekri, prej asaj dite që kanë ardhë në Medinë, e Bekri është kujdes financiarisht e, për këtë okay. kusherit dhe vetin. Ka qenë i varfën, Dhe Ebu e ka majt, edhe edhe kur në një një fjalë kur ai nuk e ka pa të çehra, apo thonë. Ja. Edhe kur ka dëgjuar Ebu Bekri se e vaj paska ka fola, un, un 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 po i bëj mirë, ai po mban keq, mos ande më ka godit aty ku u dham shumë deri në krisht në dinjitet deri deri i vajzës. ë Ebu Bekri është hedhur shumë. Edhe ka bë, pra është betu, mos si ndihma e këti njeri, s'po e meritaj ka. Dhe më thonë, nuk ka vendosë mi a këthy me të keqa, së kërë, më fjeshtë, nëse unë po të po silëm mirë me ty dhe po të ndihmoj, ti po ma këthen me të keqë, atëherë edhe, edhe mirësin time dhe të ndali. Masë jënë sësharu gjanat, edhe e që është interesante dhe e mrekullushme, se gjitha këto janë sësharu me ndërhyrje për i qilit. Mm. Edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë në gjarje apo pra. po komplet në gjarje si mm -hmm. tansi, edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë në një situatë shumë të pakëndshme, shumë të palakmueshme. Ë mm -hmm. ajo ana e brendshme e tij, ë thellësia e shpirtit të tij e ka ditë se se gruan e ka të ndershme besnike, nuk bën ajo ja si pun çfarë flasin njerëzit. Mir po komunikimi me masën, ë nuk është kaq i thjeshtë vetëm ti thuhet dikujt nuk ka bo filoni keqë, ku e din të, nuk e di po thjesht kam besim në te. Dhe edhe i dërguar i së lajësën, pra duke u gjenë në situatë këtilë, një ko bukur të gjatë, nuk e ka fanë asë një fjallë për këtë punë. Por Allahu e, ka, ka shpal ajete për këtë punë, edhe ato ajete e kanë qartësu komplet këtë, këtë situatë edhe këtë rëthanë, me të gjitha dimensionet e sajë. Po aje që është interesante, uhum. është se ma si qartësohet që ka ndodh, e ka e që ka s'ka ndodh, Allah i madhruar me stjera, është ajetet janë në kaptinën e nur, në kaptinën e dritas. Allah i madhruar me stjera, është thot edhe ba mirësit për juve, mos të betohen, mos të bojnë besës, kanë me indihmu të afërmit e fukarate, në të kështu me ratë. Dere këtu, pas taj fjalia tjetër, u li afu, u li asfehu, le të falin, le të ndjejn, edhe le të i kalojnë. E la të hibbun e jagëfir Allahu lekom, a nuk kini qef që Allahu edhe, që Allahu juve më u fal. Ne, Ebu Bekri, e kapi mesajin një herë. A, kjo lishtu. edhe pësë s'ka qenë, si me thonë, nuk përmendet, dhe me thonë, Ebu Bekri, po ka qenë aludim, si të thuhet, mm -hmm. si të prej juve, s'ka dushim që Ebu Bekri me automatizëm në nënkuptohet, aty Ebu Bekri ka kap mesajin edhe ka thonë, po, o zëtë unë e du ti mua të më edhe e ka këthy komplet situatën, sigur se ka qenë para kësa e në gjare, ka vazhdu me e ndihmu kushërinëve. Dhe kështë një motiv i fuqishëm për bujar, të vazhduar? Bujarë, gjanat ka përcejnë nga njëherë nga njëherë ndodhin e, turbulira e, si rrëdoj stuhive të ndryshme. Mm -hmm. e, ndodhin e, si me thonë, ose mjegula, të një ndodhin mjegulat, në përshamë dhe atje ku ka shkretir, ndodhin, ju thojnë, stuhi e rëre. Mu më ka rastis pa, bujar, 4-5 ditë tona, që shështë mjegu la të na, të pluhën në ajrë. Edhe dukshmëri është e kufizume, edhe frimari është e rëndume, edhe jeta bëhat, stuhi. E stuhit ndodhin. Me bo njeri sabër pak, kalojnë kalon edhe mjegula, kalon edhe shio, kalon edhe rebeshi, kalon edhe, edhe pluhuri. Flajnë gjanat edhe dalin pastaj disa gjanat tjera në shesh. Allah i madhruar, ani pse jeta për një mend është me sprova, mm -hmm. edhe është me, me vështirësi të, të lojeve të ndryshme, po Allahu nuk lejon edhe nuk le që ba mirësit shkoj poshtë. Pra një njeri, e, një njeri i cili bon mirë edhe, si me thonë, e ka bo vetën e vetë kurban të shëqërisë. Ashtë bo vakëf i, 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 të mirës të përgjithshme. E tash me uqë njerëzit me esha, e me një los, me përdoz dignitetin e ti, sigurisht që e, dikosh mund të bia edhe, edhe pre e propagandave, gjanave të ndryshme, që banë sigurisht edhe me, me prapavija. Por nëse a i mirë se si është në regull, Allahu i madhruar, nuk hec dorë prej ti edhe nuk ka me lan me, me, me shku pasht. Në shohim edhe sot bujar ka, në ditët e sot me dëgjojmë edhe ledzojmë njerës të cilët për shembol komplet e, komplet njëlosjen e, një e kanë të aktivitetet humanitare dhe bëmirëse. Për shembol, thonë në nuk ka bëmjërësit si mas tyne, janë përpjekje për pastrim parash, për gjana kështu, për gjana ashtu, që unë absolutisht nuk pajtohem me, me, me thanjet kësaj natyre. Nuk pajtohem bujar, të e njoftë e njoft popullin tim, të e njoftë njerëzit për rëthneve, të e ditë se me të vërtetë, në këtë vend, edhe në këtë popull, edhe në këtë shoqëri, ka bëmjërës cilët të kompleksojnë, të qesin vetëm për i hujet, edhe nuk mund është ti me thonë, filoni i cili e, një fukaras ja ka dhuru një banes, ose ja ka ndërtu një shtëpi, ose i ka bo mirë di shka shka të qoftë, nuk mund është ti me thonë, se a i ka pretendime, ose ka, shkë me qëllime jotë pasër, ta mra pasaj, unë mendoj se gjonat e këtila prap lidhen me filimin e bisedës sonë, uh -huh. ku e gjenë motive njerëzit të flasin për për bamirsit, Dhe jo vetëm për bamirsit. Flasin edhe për luftëtarët, flasin edhe për herojnët, flasin edhe për fatkeqësisht në, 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 në vendet tona dhe në shosërit tona është bo pëthuj se e pëthuj e pëthuj normale me, gjdo gjo me qenë e cënueshme. Unë pajtojmë që du të me pas lirit shprejhjes, po jo anarkit shprejhjes. Lirit shprejhjes është ti me thonë atet që e mendonë, pa ajo liri du të me pas kufizim, edhe vendet e lira kanë kufi. Pse ndodhë një gjojë t'ilë, përshkak se në format këtila euh, organizohen edhe regulohen shosërit. Andaj, euh, janë do gjojënat cilat, mundësik, që kur të kësha pas mundësi, kësha bo ligjë që me mbetë të paprekshme. E, një prej tyne, në më nëshme më pytë, si çka, për përshambol, Dignitetit gjithshysh, ato tani li, li, ligjet e kanë, mm -hmm. po e kësha bo pak ma pak më bukfalesht, për shambull, e kësha bo litë që vlerat e luftës slinim tarë me mbetë pa prekshme. Edhe mos me pas drejt kërkosh me fol, me ofendu, me sha, me një los, me baltos, ushtëri slinim tarët Kosovës. Edhe herojt e Kosovës s'ka ndodhë kjo, se di ashtë e mund shme me ndodhë, tash nuk, po me nuk jam unë ajtë që, si me thonë, jam shumë i zotë për me, ama po të tregoj sa, sa isha shakon i, i lumë të në dhe sa kësha jetu komod, me i pa njerëzit që me gjitha të e ndëgjanan, cilat nuk do të me prekë. Kritikoj e filanin, e fistekun, uh -huh. e, e dëgjum para disa ditve, shumë e pakanshme, mediat nuk e di edhe pse, diqysh rrinë kujdestarve skenat këtila me, me kapë, E, në këtu në sheshtë Prishtinas, një janë që u drejtojtë disa veteranëve të UQK-s, ju i një hajna, ju i një kështu, ju i një kështu, akuzë, shif, me thonë, me thonë një qytetari Kosovas, ose një qytetar, kush do qoftë, filoni është hajnë, ose, ose filonat janë hajna, unë mendoj se organit e rendit do duj me u me atë njeri, përshkak se hajnia është krim, pastrimi i parave, nëse e banë filonë dhe se fisteku është krim, e ti po e dinë se po ndodhë një krim e po e fshehë, nuk po e denoncanë, është bashkë përfshirë. E dhe ti jeni farë kriminelli. Qëka mm -hmm. kema interesanta, i tha, ju e një hajnë, a ne i kënej bambu, më në fund, e tha, e, edhe unë jom hajnë, por në Kosovë nuk vjedhe. E ta është ti, e ti po i thu, dikuj hajnë në fund, po e pranan që je vetë hajnë, mos të lutem, amanin të kam, mos se është erand kjo edhe Edhe nëse një individ, kusht do qoftaj, ka bon do një shkeli, do një t'i kalim, do një krem uj, filan fisteko, a mu më si thuj, mëse... Mësë përgjithësa. Jo, mas... jo vetë mësë përgjithësa. Mëse cilësa, mëse cilësa, mëse përshkruj, mëse e mërtoj me diçka që ajo është krenari e kombit. Me thon komandantat e luftës janë hajna, veterantët e luftës janë hajna, luftëtarët e uqëkës janë hajna, e paramendo gjonat më të vlefshme, më sublimet tonat, që me thonë me i përdorë për me identifiku një, një te i të dikujt kujtë të qoftë nëse ka ndodhë, por me ndojë se kjo është kjo është një një, një kaos i i keq, mm -hmm. që fatë kjo së njerëzit në base edhe për i kompleksit. Mm -hmm. Në më thonë, kanë bol njerëzit edhe... Dhe prandaj, dhe... pas taj vjenë shprejhje dilema, hoqë, të bëj apo të mëzbëj, mi. Jo, bujarë, shëfësi është puna. E, Se njerëzit... Se përbalet njerëzit jo jo me për... mos Jo, nuk është mos mirë kja. Kjo është pa e njerëzve për me menagju kompleksin e mbranëshëm. Mbas e ndia në faj pëse vetë s... s'ka marë pjesë, s'ka bo, s'ka dhonë kontribot, kjo tjetër i ndiet, faj pëse vetë nuk e, nuk kontribon në bëmjërësi, jo pëse s'ka, po e ka zemërën të mbyllur me dry edhe ta shë me isha ata cilët bojnë mirë, kjo ndodhë shumë të njerëzit. Mm -hmm. e, nuk donë me, don me hynë ngarë për sukses, mm -hmm. po donë me i njëlos edhe me i baltos ata cilët ecin. Mm -hmm. Kjo është e keqe. Nuk donë me ungrit me vlerat e veta, po donë me ungrit përja qitë kom të jacit në qaf tjetërit, njëri të sukses shumë. E këto janë, kjo është, nuk është mos, mos mirë njohje, kjo është një kompleksi i, i brendë shumë, që njerëzit nuk janë njerëzit e këtilë, pra nuk janë gjendje me menagju, edhe fatkeqësisht e, komunikimi social i pa kriterët që është përhap tash, e, u ka dhonë mundësi, me stjera shë u ka dhonë mundësi edhe budalejnjëve. E këtë të zhrua ato që kanë thonë, para se me dalë Facebooku, u e kanë njohët vëshë familja e vetë, tash e njohën krejtë, e një krejtë mm. krejt qyteti, po e zonë. E, u ka dhonë mundësi njerëzve të vegjel, si kur se ka orë në hadith, me folë për, fol për tema të mëdha. E i vogli, i papërgadituri, kur fletë për dishka të madhe edhe të komplikume, normal që ka mija huqë, e tash, bëmirësi, që ka të me i thonë bëmirësit, bëmirësit të me i thonë më sumer, me ata njerëzë se ata s'kanë tjetër punë, ata nuk po merën me ty, e ka ngushlu, Allah i madhruar, sa interesant është mm. po jarë, po duves s'lo me nëzirë, s'kem si të të rekë mm. paralele se fundi fundit kosh krasot me pejgamberin Ali Salatu dhe Selam. Por e ka ngushlu, Allah i madhruar, pejgamberin e vetë Muhammedin Salatu dhe i ka thonë, fe inne hum la ju këtë dhibune ke, u la kinna dhalimine bi ajati lahi e gjhadun. I ka thonë, mos më rëzit, ata nuk e kanë me ty, nuk janë të të përgënjeshtru ty, por ata zullum qarë, a jetet e Allahot janë duke u përpjek me i mohu. E ta shtu mundu me i mohu a jetet e Allahot, ta një përthojnë, po ja, ajo që ka përthu po ti nuk është e saktë. Pse, ku është logika e kësaj? Po, Muhamedi sallallari e sëmë, dhe në moshën 20 vjeqare, dhe nuk filloj me ju thonë njerëzve, unë jam pejgamber, ata gjithë një i thonin, kjo është ma besniku në mesin tonë, kjo që ka të fletë, sakt e ka. Pa. Kur nuk është provu se ka rajtë, ose ka të ose kështu me ratë. Kështu që, Edhe bëmirësve mm. do të më ju thonë, nuk e kanë me ty personalisht, e kanë me bëmirësin të e nuk e kanë me filanin, po e kanë me dritën, mirësin, cilën nuk mundën me e, e nuk munden me eduru, e njëta gjonë ndodhe dhe me sulmet që i dëgjojmë nga individu se qarë që të ndryshme, nga njerë që u bohen edhe hoxalarve, mm. edhe njerëzve me ndikim në përgjithsi, edhe fetarve, edhe besimtarve, përpicën me një los, pëse për arsye se e, e bardha po e qëtë në pah i qëtë në pah një olat të zeza nuk nuk duke një edhe mm. e, nga njerë, njerëzve të smut ju, ju pengon shëndete njerëzve që e, janë mësu me jetun kundërmime të randa ju pengon aroma e mirë a beson ka pas rast ka pas rast që dikosh, dikosh ka thonë, po këqërëve që shini i boj juve veç era parfemi ju vjenë. <gjubi> Ta shaj u mundu me nga sha, realisht nga ka dhonë lavdat. Ka komplimentu. Ka komplimentu, do më thonë, qërë të shushie të ty veç era parfim të vjenë, anë të, shumë mirë, a më era parfim me tarë. <gjubi> e duha të themë, dikosh nuk e doran era në parfumit, dikosh nuk e doran pas Pra nuk e doran të mirën. Lutë e Alej Salatë o <gjubi> pejgamberi i Zotit, i thresë njerëzit në në besim, po i thresë edhe në dlirësi, edhe në moral, edhe kështu me radhë, edhe cili ishte kërcënimi i popullit të tij, besoj edhe te Eden. Than akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Do të përzini, do prej prej këtij vendi këtu se ata janë njerëz që pastrohen nuk e kanë vendin këtu në mesin tonë me jetu, se ata janë njerëz që pastrohen. E meta e t'yne është se ata pastrohen. Subhanallah, logikat njërzore janë interesante. Ta është nuk jamone këtu të bo, as të bo debat, as të ju repliku njërzve që ka thojnë, mm -hmm. po jem të dasht me e qitë në pah një gjose, se kër ndodhin gjonat këtila, e, njërzit e mirë, të drejt, bamerës, human, e kështu me radhë, nuk do të hamendën atë vazhdojmë apo jo. Dhe këtu e kanë momentin për të vazhduar në fakt. Po, pikrisht. Pikrisht. Kemi një tjetër thënje e, që gjithashtu sot i kemi thënje që kanë të bëjnë kryesisht me me bamirësinë. Sa më shumë të të rregullohen punët, bëhu më falëndërues ndaj Zotit dhe më bamirës ndaj krijesave. Hoj, e, pse këtu e keni bërë lidhjen në të dyja drejtimet? Pse vetëm ashtu funksionon bujar Nuk funksionon ndryshe. Nëse nëse i themi dikujt, ke qeni varëfër edhe Allah të ka begatu. Ti dosh shtë tjesh falendërues në i Zotit edhe ja qesim pikan. Kuptimit do tjeti njët edhe me ato që ka ka thonë, po në praktik, qysh është falendërimin ndaj Allah nëse Allah t'ka ka dhonë begati, pasoni. Me stjera, do me edhe në zëqatën do shme dhonë sadaka, do shme ndihmu në vojtarve, do shme, ma dje, dhonja jote du të me te i kaluat nivelin e, e të obligueshmës, nivelin e borgjet, dhe sa më shumë të të regulohen punët, të regulimi i punëve, ko mujtë me thonë sa më shumë të pasurohesh, edhe njerëzit pasurin e këshohin në ngusht, mendoj se është kështë kuptim, të mendoj dikush se pasuri është janë vetëm parat. Po, paraja, kapitali, pronat, janë pasuri, pa dyshem. Mirë, po nuk janë vetëm për arsye se pasuri është edhe dia, pasuri është edhe mendja, pasuri është edhe dlirësia shpirtrore edhe mirësielja, pasuri është edhe madje, jo edhe, po në rrëtë parë, në base kësha thonën e pasuri është familja, një burë që e ka një grua me cilën është rahat edhe anasjeltas, ato e në shumë të pasur, pas të e ato të dy bashku që kanë e vladë, fmi, të mirë, të edukumë, A kjo është pasunia është zakonisht e madhe. Shëndeti është pasunia e madhe. Në thëmë të gjitha këto janë janë punë të reguluara. E kur Allah i madhruar tjep të dhuran mirëqenje, normal, për gjithë do ne kemi borgjë në stjera është që të jemi falëndëruës edhe mirë njës në Allah të madhruar. Ndërsa falëndërimi, si kurse e dim, Islam e, e promovon falëndërimi në një mënyrë shumë të veçantë, edhe mirë njohen, e, a i manifestohet në rrath parë duke që njëri i bindu në brendin e ti, pra në zemër, pas a i duke e shprejh me fjalë, e të dyja këto nuk mjaftojnë, nuk jenë të plota pa edhe atë të tretën, me i manifestohet dhe në praktikë. Pra i pasurit që ka kapital, falëndërimin Allah të jabon duke e shpërnda atë kapital, jo duke e shpërnda pasurin e vetë, po duke dhonë zëqatë, zëqatë është pjesë shumë e vogële, mm -hmm. e, dhe më thone, asaj që ka ipët, Edhe sadakaja një kohësisht Po historia ka dëshmu masane njerës të atilë që me gjithat e kam me dhonë hala ma shumë, e kanë dhonë gjysmën e pasunis, e kam dhonë e bubekir kretë pasunin e vetë, por asë njerës ka rronë zero. Dhe... Po fështë për pesimtarët, hoqë, për, nëse, pesimtarë, të hojt, për j... koncepte fetare, sepse e, për dikë e, dhenja nuk kuptohet si mundësi për shtim. e Po tash janë jan disa, disa lojët matematika, ose dy lojë e kësha thamë është një matematikë toksore edhe është një qelore. Me matematika toksore, ne leqës, leqës motivohemi me dhonë, po ndoshtë asë si shimë motivu, asë as fmi me ju shqy. Pse ndalës edhe thu, sa e në të ardhër dhe mija kaqë. Hajtë të bëjë sapë sa shkojnë për këte, për këte, për këte, për këte, edhe në një farë mënyrë e thu, së dalë. Kjo është matematika toksore, matematikë, Njëriu është lakmitari i madh, është kooperaci i madh, është ignoranti i madh, është sullumçari i madh, në esenc. E po po mendoj janë dobësi edhe sprova njerëzore këto. Kështu njeriu mund tjetë, e tani sprova është që me i te i kalu këto, me dalë për këtyre gropave, me dalë dikun pak ma mirë, e masane i bohat dërdhanës bohet i mjaftuëshëm, bohet mirë njohas, bohet e, mjeres, të gjitha këto, dhe ba mirës, po mm -hmm. pra. E matematikat qjelore janë ndryshe. Allahu i madhruar, ati sa interesant është bujar, veç zë nëse analizojmë. Sasin, sasin, kur flasë e kam përselim përçindjen, se sasia pas është relative, pa. të dikosh mundët me qenë zë qati 100 euro, të dikosh mundët me qenë 1 milion euro varsisht mm -hmm. prej asaj sa i, i ka dhonë zoti, po është atësh sasi e vogër, është përcindje e vogër, sa që është pandikim. Për shamëll një vit fiskal i zeqatit, 2.5%, një 20, nuk ka ndër një ndikim. Në no, anën tjetër, pastaj, e, legislacioni islam, kur i trajton edhe ato lojët e pasurive në cilat jipet zëqati, përgjithsi islami preferan që mos me ilon paret të deponuara ose të depozituara, e thojnë që me ti hongër zëqati, për arsye se me i pas, po e zonë, me i pas 40.000 euro. Edhe me thoni, a që të du milon, e që të thojnë në disa për ditë fështira, asë du mi shtim pun, asë du me bë kështu, asë du me bë ashtu, ato për 40 vjetë jesin zero realisht kur mërin në 4-5.000, tani ma zë qatë se kjo obligim me dhonë, po pi 4-10.000 e bjen 5.000, do më thonë nuk e të regu sa duhet i menqë. Tha të shtinin punë që ato të, të, të generojnë fitime, që pas taj zë qatë të vazhdoj, edhe në një farmire insistimi islamit është që zë qatë një mënyrë të mos shkaktoj dam të ai i cili e jep. Për këtë arshu e i kur s'ka ndryshu, nuk rritet rritën përqindjet e tatimeve të ndryshme, rritën marxat e fitimeve të ndryshme, rritën të shmime të artikujve, mm -hmm. kështu me rrasë, që ati kur nuk, kur nuk rritët. Për shambull, dëgjojmë edhe tenje, e, të një, që shtë tatohën të ardhurat personale, ka dalim, pej kacë dhe rinë kacë, e ki një përqindje matë vogën, nëse ki të ardhurat matë mëdhaja dhe përqindje rritët. Mm -hmm. Zë që s'ka nevoj me u rritë, është 2.5%, nëse i 40.000 euro, i jep 1.000 euro po nësi ki 40 milion e jep 1 milion, do më thonë, a i përfitu zëqatit prapo është, është do më thonë, përfitu së madje, mm -hmm. sa, sa të këtë pasun, zëqatin në një farmënyre e regulon shumë dhe menajon në ato politikat sociale. Ska rëndësi të këshim shihet kse. me kalkulimet finore. Kalkulimet Kynore. fetare, kalkulimet fetare edhe motivimet fetare janë të shështu. Mm -hmm. Masanej, njerëzit nga një njerë thonë, po po, ama më se këshurë vesh nga këndëvashtrimi fetarë. Po më nëhona më mos me këshyrë, po së po mojë, se ka posilëm, zoti po më bjenë menë. E na jemi atë që të dobet, sa që nevojen tonë për zotin e vrejmë në gjdo frimarje tonën, mos së flasim o në gjdo hape, mm -hmm. në gjdo levizje që e bajmë. E edhe s'po po më tani ti me i thonë dikujtë, hajtë të solidarizohemi me të prekurit prej vërshimeve, hajtë të më ledhim pare, e mos së me më përmenë zotin, ku me gjitha i motivin për me për me ndihmu ati cilit ju ka, ju ka dëmëtu shtëpia ose pasuria. Të të e kom pështu, së kom që kam i bo, Allah, zotë i një moftë. Jo, Allah, zotë i në këshyrë neve, ti që pëtu, ke shpëtu, ke mujtë me konë ti i dëmëtu, mi që kështë pas qef me të trajtu të tjertë. Dhe më thonë, sa të dush, mundë të dikush me, me insistu, me thonë, jo, jo, lene e fenë anash, s'po moj me e anash. Dhe më që mendim, qëto ide, qëto dëshirë, qëto planë, zoti po mbjen në mend. Edhe shumë bukur ma thani po më jeta, edhe kur po hec mirë, edhe kur s'po hec mirë. Do të thani edhe kur po jam shëndet, shëndash. Edhe kur po smurem me besimin zot po ma qëtë ma mirë. Edhe pra. kur po kam sukses një pun, ose një biznes, ose një qka do të qoftë, edhe, edhe kur po dështoj, prap me besimin zot po ma qëtë shumë ma mirë. E tash, mi shkon mirë dikush edhe pa besim në Zotë me na thonë diçka në këtë aspekt, po nuk besoj që në gjonat këtila ata që nuk e besoj në Zotin, mundën me, me thonë diçka. Pse? Për arsujë sa i mundët me të thonë, këtë telefon të ashes për kaxë. Atë ma lemë breves pak ma lirë, më vjen keqë. Ose le këto, se kjo është një loj luksi, po uh, shkon të dira e spitalit, a uh, thotë këtë trajtim të kushton që kaxë si kam bërë mundësi të shkoj pashtë më vjen keshë, po kjo është qëmimi jonë. A po pëtanë, me me mungesën e besimit në Zotë, vdes edhe, edhe njërzi lëko, vdes edhe ndërshmaria, vdes edhe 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 dhemëshuria, rahmeti e kështu mërë. Kemi një thanje tjetër, bu, bujaria është të japësh pa e bërë nevojtarin të ndjeti përbuzur, dherësa nëse nuk jaruan dignitetin, leje se do t'jabë dikusht tjetër. Ashtë një kritik, o bëje mirë jo, ose... Jo kritik. Le krejt. Shë a thonë, është ultimatum, nuk është kritik. Mm -hmm. Edhe për një mendë që është të duhet. Ose ndihmoje të mamë që është duhet. Ta kjo është niveli avancumi i, i më mirësis. Mm -hmm. Për atë arsye, kom thonë, kom mujtë me thonë, bujaria më e mirë. Jo, s'kom dashtë me thonë bujaria më e mirë. Kom dashtë me thonë që bujari, nëse thonë me e kuptu drejtë edhe që është duhet, ndihmoj tjetërit, po mëse nëndëshmo, mëse mësja përdoz dignitetin. Madje, në të kalumën në kanë dhonë shemboj, shemboj fantastik për një men njerëzit e mirë, kur kanë insistu që bëmirësia edhe dhonja e lmoshave të ndryshme e, të bohet në mënyrë sa më të fshetë. Edhe të mos pritet që nevojtarit të lypë për arsye se jo të gjithë që janë në nevoj lypin ka, hmm. edhe sot ka, ma dje, më se ka shumë njerës, që janë në halë, në zore, në nevoj, ama nuk, krenaria nuk i lenë, mi atë dikujt derën. E tash, a mund të themi ne, që jemi në nevoj, ose e kemi një jetë më mirë, kemi të tepër, në atë e shka posedojmë. A mund të themi, o, dhe, kush i ka faj, që s'ka kalzu, letë lypë. Jo, dhe, nuk është puna letë lypë, po ti, o, i pasonë, dosh me e lypë fukaran, jo me prit fukaraja me të trokit të të, tjude. të prapë kështu porosit feja. Pikresht, pikresht. Mm -hmm. Kështu që e, mirë ashtë, jo mirë, po është obligim, njëri ju të në rathë parë mja arrujt dignitetin, se fundja nësi ja përdoz dignitetin, që vlere ka që janë ngopë e barkun, ose që e veshe edhe e mbathë. Ska vlerë se i ke dëmtu diçka ma, ma me vlerë se sa fundja Nëse sot, sot e kjo është që një të uritor, nesër që ka do tjetë halë i ti, nesër do të uritet prapa i njeri. E ta shaj për ditë do të ketë nevoj që dikush të ndihmoj, dhe e risat pasuroj, Allah i madhuruar, ta mjaftoj. E për ditë do të me eduru, do të me eduru, si me thonë, me, me shkel digniteti, jo vla. Kështu që nëse nuk e kje ndërmend, nëse nuk e kje ndërmend, me arrujt dignitetin, hiqë mos i ap. Hishë mos jep, leje se nuk kam e vdek nga uria. Kam e që Allah një bëmjërës tjetër, një bëmjërës tjetër jo, një bëmjërës të mirë fillët se aji cili se runë, nuk e runë dignitetin e, e nevojtarit, a i sështë bëmjërës heqë. Kam e që Allah o dikandi cili ndihman, ja runë dignitetin edhe nuk e, e banë me undi keqë. Elizem edhe një thënje, ruajni nga zjarit qoft edhe me gjysë më kokre hurme, është hadith. Pasaj po keni vazhdojrë nëse dikush është në nevoj në dihmoj me çka të kesh mundësi. Pra është një hadith motivues, sepse i përshim të gjithë. Shumë madhështorë, bojarë. Rueni hmm. nga zjarë e qoftë dhe me një gjysë më kokë A e din sa është gjysë më kokë rëhorë, më është, po më nëjë, pështi qka ka ma pak. Në më thonë, kur është thonë, gjysë më kokë rëhorë, siguresht, siguresht dhe duhet, me ndaj, duhet ta kuptonim se, me qka da, me qka do mundësh me e fitu mm -hmm. këna e Allahot, me qka do mundësh me e fitu sigurin për i të gjëhënemit, me qka do. Edhe këtu në një farë mënyre, njëri ju e shesë se kur Allahu ofron diçka për bamirësi, kur Allahu ofron, bën ofertë, o ju bëmirës, kjo është oferta ime, o ju bëmirës, këto janë shpërblimet e mija, kërkush nuk bën me endi vetën i përjashtun më për, për i kësaj oferte. Pse, e këmë thonë edhe sotë në hudbe, për mm -hmm. koincidencë, këmë thonë, nuk kanë njerëzit gjithmonë nevojë vesh për pare, nuk kanë gjithmonë nevojë vesh për ushqemë, vesh për vesh mbathje, vesh për një au ndërtu një shtëpijë ose një au mërëmetu ose kështu më mëratë. Njerëzit kanë nevojë edhe për, me thonë kushtimisht, se jenë qujtë edhe fetarisht jenë qujtë lëmosha, natyra e thëndrëshme, bu fjala e mirë është lëmosh, këshila e mirë është lëmosh, e, ta orientash në do të jëthush, atje ku e nisti, këndaj është rruga, është lëmosh, e, ta ndihmosh një anën që pëmunot me ndrejsh diska po s'podin, e ti din, ose në që e din se si, si i bot, po së bën bon vetë, ti asistash, gjitha këto janë lëmosha, deri të ajo që ka ardhë në, në një hadith, pa e fjeshta, subhanallah, që sa madhështore është bujarë puna e puna e bëmjërsis, njerëzit duhet të kuptojnë. deri të ma e fjeshta, kër i ka thona i pejgamberit sallallahu alai sallam, e nëse s'mo i këta, nëse s'mo i këta, nëse s'mo i këta. Në fund, qëka i ka thonë? Ka thonë fjesht, veç mos i boj keq askujt. Mos i boj uh -huh. keq askujt, ke dhonë lëmosh. Kojgj, a kanë njerëzit sot komplekse edhe në dhënje, në bëmjërsis, sepse shojmë që e, nëse ka diçka që nuk i nevojitet, nuk ja jep dikuj që është në nevoj, por e hedha të, nuk e përdor atë përbëmjërësit. mendoj se ka, këtu ka deformime në dy aspekte. A ka komplekse dhe në të drejtin? Në dy aspekte, pikrështë në këte që pëthuti, në dy aspekte. Nga njëherë, dikur është thotë, po du me dhonë sadaka, që ka me dhonë sadaka, këpucat të shkyme. Ose setër të zveshët ma, ose ku e dhjën se qka. E po që kjo nuk është sadaka. A tjetra, tash kompleksi tjetër që e përmende ti, valla më kam botë dy setra, nuk për përdori një anën, a është e mirë, është, është e vjetër në koptimin, e bajton, nuk është e re. Mirë po, nuk është për të hedhë, pëse mësë mjë adhonë dikujtë. O së të pak tënë, mësë jepë si sadaka, jepë ja si dhurat. Menoj, që di bujarë, po e kam qëtë përshtypje, tash hajtë edhe ti ndihmama, mendoj gjithmonë i kemi falë një një tjetërit, si në hmm. mos në shosni, ose vlazëm, ose një, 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 një këmish, i Kënë ka përqy. Për po. Jo që nuk e përdojnë, mm -hmm. edhe nëse e përdojnë, po i ka përqy vala e kitë mirë që të arni, pritë vështë po t'a alaj edhe po të afali. Mm -hmm. Një setër, një gjaket, një, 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 një qka do qoftë, të më thonë, së është mare, pëse është e përdojnë, nuk është se zban me edhonë. E tash, qëfar kriterit do të me përdojnë këtu, për mos me e bo tjetërin me unikeqë, me nëjë sa shumë kolaj. Vesh njësu nga vetja jote, se kështu në kam su Allah i madhëruar. Thotë mëse jepni atë, mëse jepni atë të cilën nuk e këshit marë, përveç se me i rudhë sytë. Në thonë, mëse me pa e këshit pranua, me pa se këshit pranua se e keqe. Qa thotë mëse jep. A, vëllë po du, që të sako me ta bodhë dhurat ty, Vesh, unë du të mundalë edhe me, se sigurisht të më shkon me, me menja, një, mëra mos njëtë bujari ofendum nëse ja ofrojone, E po mbili sytë që te vetën vetë, aty edhe të ty me talon dikosh to, a ishen një ofendum, jo valla. E po bane, po menoj për shumicës të komplekseve, edhe në këtë aspekt ishim liru si kur ti si mendonim gjanat fillimisht në vetën e parë, si kur të njëseshim nga vetëvetja, si për mirë, si për keqë, do në me e bani të mirë, ose ty s'paku të do këtë e mirë, a... A do të ishte e mirë që të tash vetën pozicionin tjetër? Po, valla, e mirë. Lërstimi shpejt. Pa, shumë këllaj. Dhe vetërën. Shkon me një me po diska tjetër, që shëshe ti me të thonat fjallë, ose me të, jo, valla, këtë që isha një, po mësë jam kujtë, edhe shumë, shumë punë ishë në regullu në këtë aspej. Normalisht. Do të vazhdojmë të dashër mi që të shërqojme pas pak sërish, pasit do të bëjmë një shkutit të shkurtër dhe i mirë presim tuaja. Dhe të vazhdojmë tuti, të dashur mirë, dhe të qërqërujme me misionin për teqësë rrimës edhe në vazhdim, dhe do të mirëpresim telefonata tuja, mund në kontaktoni për mes numërit të telefonit që shijet poshtë posht ekranit tuja televiziv, ndërko, ne kemi telefonatën e partë të silën do të mirëpresim. Halo? Halo? Po? Halo? Por nani? Selam aleikum, Bujar. Aleikum selam. Selam aleikum, Ugin, deruar. Aleikum selam. Eee... E kam në dy pyqe për Isajnë Alehi Selam, uh, lidhur me një liber, uh, titullë Isajnë është Ilmu Didin, me sa më kujtohe, me dy deha. Po. Uh, edhe aty shkruhën që Isajnë Alehi Selam ka pas bëke normale uh, me, dhe m, ka pas edhe ka qeni martuar sa më kujtohet shumë hoxhëlluar, po edhe ju nuk më kujtohet a ju personalisht, a hoxhën e nisë nuk jam shumë e sigur të këtu, që keni thonë se isaja ka qeni pamartuar e, edhe jahjoja i zekërijas. Shkak që ju kanë përkushtu zotit, nuk e di sa kuftoni po po du me të një, të një diska do më dual jo, tani tani diçka tjetër ai ka bashkësia islame këto libra në kontroll Alo. That's fault. Keni pyetje tjetër? Alo. Po i djam një në transmetim. Faleminderit shumë mirë. Faleminderit shumë mirë. Selam aleikum. Aleikum salam. salam. Inkuadroj një tjetër telefonat alo. Bujar. Por, nanë. Një pytje për hodgjën, e kam për shëndetje dhe për Hoxhën, para një dhe dite një deputetin partijë, i partijës e këpja për menë jamnin, i qujti këta të pozitës ta, për që ata ka gjamija edhe kisha këtu për gjuna shqare dhe për më katar, e da është ta komentin e hodgjës, për ta e, janë gjamija të hodgjës. Shumë do, për ta bënë edhe një herë me për sërit pytjen, Po të samë, para një dhe dite, dy avë një deputetin i partijës, nuk përja për me një po? ju të aktynë o të pozitës, ta, për që ata janë kishat edhe gjamiat për gjunasore dhe për mëkatar. E do shta, mm -hmm. i thonë hoqës, a, a me të vërtit janë kisha, e, e, këto farë kishat edhe gjamiat për gjunasore apër të hoqës. e kuptuam pyten, falinderit. Natën e mirë mire dhe kalof shi bukur edhe kemi shumë respekt për juve bujar për programin tanë për hoqën e ndërum kena shumë respekt. Falinderit shumë, respekt edhe për juve. Atërë, që ështëja e, e librit që ka lezuar zonja dhe thot a janë në kontrol libri, të literaturat? Filim eshte, nëse bëtë fjalë për një libra, il që është qujtë, po du më kujtoj taj libra, dhe mm -hmm. më thonë, në original në kanë gjuhën boshnjake, herët, mati, për në është 30 vjeta, mati e për i botu, më pas taj është për këthy dhe është botu edhe në, në Shqipë, e kom lezuar në do shtë atë disa libër, po së pëm kujtoj të nëse ës një gjë e tillë për Isain alayhi salatu wassalam e por ajo çfarë më ka pas vdekje normale po Isa alayhis salam është ngrit në qiell a ka vdekje në qiell a është ala gjallë, është tjetër debat domethënë mes dietarëve a ka qenë i martuar për vetë për herë të parë po e ndëgjoj që Isa alayhis salam të jetë martuar gjatë jetës tij pra gjithaja që na është transmetuar neve është se nuk nuk është martuar librat a kontrollohen nga bashkia islame jo E, librat e, mund të themi, kontrolon nga bashkësia islame, vetëm ata librat që e mbajnë vullën e bashkësia islame. Kur them vullën, e kam përqëllim ata librat që janë të botu nga bashkësia islame. Për ndryshe, sot, jo vetëm në Kosovë, po gjithë ku më botë, nëse ke pak pare, mund është me botu libar. Nëse ke pak ko, mund është me shkru libar, e tani ato shkaravina tua mund është, në që ka i keqit në letër, i boton edhe, edhe a i bohët libar. Dua të thëmë me këte se nuk nuk ka mekanizma, jo vetëm të ne, po ndoshta ku do më botë që e kontrollojnë librin para se me dalë. Përveç atyre është të pive botuse serioze që janë. e të bitë botuse serioze, mes tjera është respektojnë edhe edhe regullin e kata, katalogizimit të librave, e kështu më ratë që i e pësërizitet libret. Ka autor, ka recenzent, ka lektor, ka kështu më ratë dhe për këtë arsye tash veç pse është libër e nuk do të thotë se mund të na shërbejë si referencë. Mm -hmm. Për arsye se e, vlerën librit i jep autori. Do thënë, autori mund të jetë referencë ose mund të mos jetë referencë. Sidoqoftë të jetë kemë me mbet tu jetu jetën e sprovave, tu lexu gjithçka e të nevoj, pas nevoj pastaj me i verifiku, të ndëgju gjithë shka, e të pas sërish nevoj me i verifiku ato që kemi, që kemi ndëgju, dhe në fund du të me thonë, e falenderojmë Allahon që kemi mundësi edhe për verifikime. A. Kemi konë me pytë, kemi kujmi u këthy, elhamdolela. Kisha e gjami, a janë vetëm për gjuna qarë? Do të me kanë shumë i, i shumë i pa mencho, shumë i pa gðendon, shumë i pa informumë, shumë tendenciazë. Por me konkludu kështu diska. Në rastin më të mirë, në rastin më të mirë, do më thonë, është i pa informum njeri ju nëse thotë kështu. Thash pak ma herët, nevoja e njeri ju të përbesim, është, po menoj e pamohushme. E thash, besimi, mështjera është, të si musliman, manifestohet në gjamia, të të krishterat manifestohet në kisha, të besime tjera manifestohet në faltoret të tyne, e kështu me radhë, por njerëzit fatketsisht, adin fatketsia ma e madhe është, që një njëri i cili i thot vetës deputet i popullit, a di shka të me thonë deputet i popullit, ne i harojmë shpesh, është i delegumi i popullit, njëri i cili ka marë mjaftu vota për me qenë piesë e kuvendit Kosovës, mm -hmm. a i marë nuk është vetë vetja, a i nuk e përfaqëson mendimin e vetë personal, a i të pak e përfaqëson mendimin e qëndrimin edhe qëndrimin edhe identitetin e që atyne që e kam votu. Po kur del me folë, ma dje para, para televizionit e kështu me radha, a ajë, është të i folë një shoqërije, e cila me gjithate prape edhe kjo ka identitet, e ka inteligencë, ka kështu më radhë. E me fol, me fol gjonat këtila, është sikur se kam thonë për para e lopa Elshan, pa e matë heqë, kur t'i vjenë. Fatë këtë Dhe të vazhdojmë tani me një qëtër telefonat, shojmë që farë pytje vjenë në vazhdim. Alo. Alo, Mirëm Rama. Mirëm Rama. Më falni, dhe sa me pyth hoxën një aty piti, a ka më nësi? Po. Dhe sa me pyth hoxën, anë aja më është 7 mm -hmm. të 3 vjeqare. Edhe lëham drilat i falë të vaktet. Po pi gapë bënë, ka njerë pi gapë bënë dore Po mirë po pi vazhdojnë, pi falë krejtë, a i në gjihën, apo jo. Edhe kule uzat pi thërë të mëngjes edhe në mëramje veç. Jo në të në namazit 5 vaktet, po veç në mëngjes edhe mëramje. Kanë thërë kule uzat? Po, edhe dhe shta dhe një pytje motra në, shku, në kotë Ramazanit ka me shku një intervenim me burin jasht me kry po ta si atë ka kop dherti prej ta që nuk po mundet Ramazanin me agjeru për shka që është jasht shtetit a mundet me pagu e ka lejune për shka kë intervenimi që është jasht shtetit e qartë e qartë Kalim derit natën e mirë, aloj. Natën e mirë. Natën e mirë. Mirë. Po të ngatronë në... Nona është 83 vjeqe, e, ka i falu aktet, falet, por edhe gabar. Në jakoma s'kemi mërinë moshën e saj dhe gaboj. Për këtë arsiju, islami ka para pa dhe ato regullat e përmjërsimit të, të namazit me atë që quatë se hevisejgjit dhe, po më bitë gjitha e kemi Allahun i cilë është i gjithë mëshirëshëm edhe gjitha atë që ne e lojmë pa si rjedhoj e dopsive tona, që në mesin e ty në vashtë edhe haresa, Allah i madhruar e pranan, dheri ne kemi po mas mirit që kemi mojtë. Kështu që heq nuk ka nevoj me u brengos për këtë punë, sidomos të njerëzit e moshave të shtyra. E, I kënon kule u dhu birabil felek edhe nas në mëngjes edhe në mramjën, regull nuk ka nuk ka mm -hmm. ndonjë të lashe. De, ka intervenim, dhe ka intervenimin në Ramazan, Ramazan ja shtetit e, e ka shqetsimin e, e, shef, E, është qështja që trajtojtë pas agjërimit apo pas jo, Ramazanit? Kjo apo? e pak e para do të me thonë kështu, Ramazanin që vjen, bujar, a e kena qëtash farz? Jo. Pse? Se halo s'ka ardhë. I kreshtë. <laughs> Dhe me thonë, mas i s'ka ardhë halo, ajo uh, motra juaj, mos të brengosët për Ramazanin, le të brengosët për shëndetin. Regullat e Ramazanit janë, a i cili ka gjendje të rënduar shëndetësore, nuk e përbalon a lirohet prej a Lirohet deri sa të shërohet, jo për gjithmon, po nëse nuk pritet me u shëru, lirohet për gjithmon, vinë ato punë tjera të kompenzimit, mirë po, për momentin është herët edhe e pa logikshme me e trajtu këtë tim mm -hmm. për tani. Mirë, në kuadrojnë telefonatën e fundit, apo dy telefonatët fundit, shohim, alo? Alo? Po? Po unë jam dhe gjusja parë që u telefonova, dhe shta dhe një herë që në për drejtu se unë um, personalisht në kësoj ato që për profeti sa o koni martume dhe -hmm. ka pas vdekje nërmole, po mu më interesoj të kontrola e libra dhe dhe a ka. Po, dhe për këtë e së qaroj hoqja. Po, e ka së pra Por... se, se cilat libra janë në të kontroluar, pikrisht ata që botohen po, nga bashkëse e islamet. Po, falim dhe rëtë shumë. Falim dhe rëtë shumë. Falim dhe rëtë shumë. Falim dhe juve. Mire marim edhe telefonatën e fundit, kemi mesajë nëse kemi do të ledzojmë. Mirë, vazhdojmë edhe me disa mesajë për fund, thotë nëse harojmë vitrin, si ta kompenzojmë? Vitrin nuk kompenzohet nëse e ke haru, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur për ndonjë arsye nuk e ka fal namazin e natës që vitri ka qenë pjesë e namazit të natës mm uh do -huh. thon kur është fal natën është fal numër tek tre katëve çaj është vitri tek është vitri uh -huh. nëse për arsye të lodhjes të smundjes të udhtimit kështu me radh doni arsye çfarë do të çoft skamrim e fal natën e ka fal ditën para ditë po e ka fal numër çift tre katëve Dhe njëri prej autorëve Ibn Qayyim, Allahu më shiroft, thotë nuk kjo është dëshmi që vitrin nuk falet, nuk bëhet kaza. Qartë. Si mund të bindi familjarët se hijabin duhet me mbajt dhe kemi obligim fetar? Filimesh do shme e bind vetën se e, ajo muslimane e cila vendos me e bartë hijabin, mes tjerash do të me e do të me e bojë dhe sieljen edhe qëndrimet edhe komunikimin e sidomos në familje konform një femre me hijab. Jo rral po kemi po kemi shqetësime të kësaj natyre, edhe po e vrej se e, pa e amnistu kërkand, edhe pa e fajsu një kosisht kërkend, mirë po, sidomos disa tri dhe disa treja, po i marin gjanat pak me entuziazëm, po mënoj kur të vendos një vajzë me umbulu, aty nuk ka kur gjotë keqe, kur të vendos një djaliri me fillu më falës, ka kur gjotë keqe, po kur vjen puna pastaj me familjen, me komunikua dhe me arsuetuat, fetarin të ndë, mundohu me përdorë gjuhën sa ma të botë, edhe sa ma të kuptushme për arsye se që njerëz, pra familjarë tu, e njerëzit tu ma të afartë, ata njerëz i kemë ma dashurit, që aty një njerëzve ju kemë ma shumë ti i barë zhënjetën të ndë, do të cilësh me butësi edhe edhe të përpichësht në që ata ta kuptojnë zgjedhjen të ndë edhe orientimin të ndë. Kur mos leja s'ka i shmëresht mundohu, që ti edhe familja me u botë dy palë. Nga njerë mm -hmm. dy palë të kondërta, nga njerë dy palë në hasmëri edhe të armitsume. Kur mos lejo me ndodhë që kja? Nëse ndodhë përshka këtyne, e ti s'ki që ka me botë. Ti mos e i një konfliktin, kështu që edhe babës edhe nanës, si do mos prinderve, thuju, ju jeni më të mirë, ju jeni më të dashur, ju jeni kështu, ju jeni kështu. Ja kam syt xhenet, kam çef në xhenet bashkë me ju me kanë kështu. Më mirë po më e përdor gjuhën e gjuhën e butësisë ose të komunikimit më Edhe një pyetje thotë kam dëgjuar që Muhamedi alayhis salam na e kthen selamën kur shkojmë te xhamia e tij. Si ndodh kjo? Unë nuk kam dëgju, mm. andaj nuk e di. Ekstra ritëm në fund të misionit, Faleminderit shumë. Faleminderit aty. Da shumë me që ka që ishte për sonë të saj përket këti takimi të drejt për drejt. Falinderit shumë që në ndoqët. Mirë me që.